Pas akuzave elektorale, Partia Socialiste hedh hapin zyrtar duke paditur në prokurorinë e Tiranës, drejtues të disa institucioneve shtetërore, për të cilët pretendon se përmes presionit kanë detyruar vartësit e tyre të marrin pjesë në mitingjet e Partisë Demokratike. Në të njëjtën kohë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama i ka kërkuar prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla të ngrejë një task force për të hetuar denoncimet që lidhen me procesin elektoral të 23 qershorit. Kallëzimi penal i Partisë Socialiste është depozituar në prokurori nga nën sekretari për çështjet elektorale Bledar Çuçi. Sot kallëzimet ishin të bënin me përcënimet apo shtrëngimet apo detyrimet që zyrtarë të ndryshëm të shtetit kanë ushtruar ndaj varëzve të tyre për pjesëmarrje në fushatën zgjedhore dhe gjithashtu me detyrimin për të nxjerrë nxënësit e shkollave në mitingje elektorale. Zoti Edi Rama i ka shkruar dhe një letër prokurorit përgjithshëm ku i ka sugjeruar ngritjen e një task force në pranë prokurorisë që të merret vetëm me veprat penale që kanë të bëjnë me çështjet zgjedhore. Kodi penal përmban 8 nene ku parashikohen vepra apo kundravajtje penale që synojnë proceset elektorale, duke nisur nga falsifikimi i dokumentave dhe i rezultatit të zgjedhjeve, tek braktisja e detyrës nga antarët e komisioneve të zgjedhjeve. Dëshkimet për komisionerët që abuzojnë me procesin elektoral variojnë nga 3 deri në 7 vite burg.